përshëndetjen zënës të dashur, uroj të jeni mirë, po takoheni sërish me mua mësuesën Mrika Kllokoqe për të zhvilluar njësinë e re në lëndën e historisë. Njësia mësimore mban titullin Kultura e Lira. Hap librin faqen 20. Kultura e Lira, do flasim për gjuhën e ilirëve. Në Iliri flitej gjua e Lira, e cila dalloi nga gjua greke dhe romake. Gjua ilire ishte shumë e ngjashme me gjuhën e sot me Shqipe. Nga ilirishtja ka disa fjalë që përdoren edhe sot. Për shembull emrat, Gent, Teut, Agron, Bardhyl, e të tjera. Besohet se në gjuhën ilire janë shkruar shumë libra. Por për shkak të luftrave dhe shkatrimeve që janë bërë për shumë vjet radhazi në truallin ilir, ato nuk ekzistojnë më. Besimi ilir, do flasim edhe për besimin ilir, pra se në çka kanë besuar ilirët. Pra ilirët besonin në shumë perëndi. Besimet e ilirëve ishin të ndryshëm, si për shembull besonin në diell, në hën, në zjarr, në shi, edhe tjera. Edhe gjarpëri ka qenë simbol i besimit tek ilirët. Ata besonin edhe në jetën pas vdekjes. Prandaj edhe u bënin dërime të veçanta të vdekurve, duke i vendosur tek vari gjërat personale siç ishin armët, stolit e të tjera. Veglat ilire. Pra këtu janë disa nga veglat ilire. Do flasim edhe për veshjen ilire. Kuptohet veshjen e burrave dhe e grave ilire. Ne do shkojmë me veshjen e burrave, këtë rast veshjet ilire pra dalloheshin shumë nga veshjet e popujve të tjerë, burrat pra veshnin këmisha të gjata, trupin e mbështnellin me një gunë të shkurtër, në kokë mbanin kësul leshe, ashtu si që mbajnë ples të barsët malsorët shqiptarë. Pra do e shojmë fotografin, të njëjtën fotografi e keni edhe ju në libër, pra kjo është veshja e burrave ilir, do shkojmë tek veshja e grave ilire. Do flasim edhe për veshjen e grave ilire. Grat veshnin këmisha të gjata, mbi të cilat veshnin një jelek të zbukuruar nga vet ato. Në kohë, dimri ato mbanin edhe shall dhe shami në kokë. Grat mbanin shumë zbukurime në rroba dhe në trup. Mësë shumë ti mbanin byzylyk, unaza qafore e të tjera. Mënyra e veshjes ilire ngjan në ato të shqiptarëve të sotëm. Do shojmë edhe fotografin e veshjeve të grave ilire, pra sheni që ngjan shumë me atë të shqiptarëve të sotë. Do flasim edhe për muzikën ilire. Ilirët e donin shumë muzikën. Ata këndonin këngët e hedhnin valle në festat e tyre. Këngët i shoqëronin me vegla muzikore. Veglat më të përhapura muzikore ishin fyele, kavalli, okarina, lauta e të tjera. Pra, do shojmë edhe okarinën. Fjallort, po besoj që disa nga fjallet të cilët nuk i keni kuptuar është gunë, është veshje trash nga leshje, e gjatë deri në gjunjë. Kësul, është kapel apo ples, byzylyk, rrëth prej metalit të qmuar që vihet si stoli në dorë. Detyr, ju do lumtoni, pra do të shkruani për emrat i lirë që mbajnë shoqët dhe shokët tuaj. Njëkohësisht ju do të lumtoni se a ka ndonjë simbol gjarpri në jetën e shqiptarëve sot e sidomos në fshatra. A përdorin shqiptarët sot ndonjë vegël muzikore që kanë përdorur i lirët. Pra, gjitha këto ju doj, hulumtoni dhe doj shkruani në fletore. Zënës të dashur, faleminderit për vëmendjen tuaj. Shihemi në orën tjetër.